Të dashur miq, përshëndetje, ju uroj mirëseardhje në ciklin e programeve Rruga me doktor Michael Youssef. Seria e mesazheve që po përcjellim tek ju titullohet Bekimet e dorëzimit. Përmes kësaj serie kemi parë se si Perëndia bekoi jetët e atyre që zgjodhën t'i nënshtrohen. Pam se si përdori Eliseun për të kryer vepra të fuqishme në emrin e tij. Të dashur miq, mos harroni se Perëndia është gjithmonë i gatshëm të ndërhyjë edhe në jetën tuaj, sa herë që jepni kontroll të plot mbi të. Herën e kaluar u njohu me historinë e generalit të madh sirian, Namanit, që vuante nga sëmundja e lebrës. Mësuam se Bibla e barazon lebrën me mëkatin, duke u ndalur në 3 karakteristikat e tyre të përbashkëta. Ashtu si lebra edhe mëkati nis në mënyrë të fshehtë dhe pasohet nga humbja e ndjeshmërisë dhe në fund viktima mjekohet si i vdekur. Por miq të dashur, Krishti na siguron përshërim të plot nga mëkatet, sepse shpëtimtari preku ata që askush tjetër nuk mund t'i prekte. Shpëtimtari deshi ata që askush tjetër nuk do t'i donte. Në programin ton të sotëm do të shohim se si përdori Perëndia një vajzë të vogël hebreje për t'i ofruar shërim Namanit. Vajza e vogël kishte shumë besim tek Perëndia e Eliseut, Perëndia që shëron. Prandaj nuk nguroi të dëshmojë për Perëndinë e saj, duke na dhënë një shembull të jashtëzakonshëm për të qenë vazhdimisht drita e Zotit në mes të errësirës që na rrethon. Pavarësisht nga situata apo pozita jon, Perëndia ynë është gjithmonë në krahun ton. Qëndroni me ne në vazhdim për të bekuar përmes kësaj historie. Hello listening friends. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. It is a special joy and delight for us to know that you are listening to this program. Është gëzim dhe kënaqësi e veçantë të dim se ju po dëgjoni këtë program. And that is why we love it when you write to us and let us know how you feel and how God is blessing you through these programs. Dhe apse na pëlqen kur na shkruani dhe na tregoni se si ndiheni dhe se si Perëndia ju bekon përmes këtyre programeve. We are in the midst of a series of messages from 2 Kings. Ne jemi në mes të një serie mesazhesh nga e dyta e mbretërve. And specifically we have been looking at chapter 5 verses 1 to 15. Dhe saktësisht kemi parë kapitullin 5 vargjet 1 deri në 15. In our last broadcast, I promised to tell you how one of the greatest Syrian generals experienced the blessings of surrender. Në programin ton të fundit unë ju premtova se do t'ju tregoj se si një nga gjeneralet më të mëdhenj sirian përjetoi bekimet e dorëzimit. Last time also we read the passage in 2 Kings 5, 1 to 15. Herën e kaluar ne lexuam gjithashtu dhe pasazhin tek e dyta e mbretërve kapitulli 5, vargu 1 deri në 15. Now I want you to imagine Naaman, the great general. Tani, unë dua që ju të imagjinoni Naamanin, generalin e madh. A war hero and a champion of the ancient Syrian army. Një hero lufte dhe një kampion i ushtrisë antike siriane. However, he was struck with the dreaded leprosy which turned his life into misery. Megjithatë, ai ishte i goditur nga lebra e tmerrshme që e ktheu jetën e tij në mjerim. He probably would gladly give all of his wealth. Me sa duket ai do t'jepte me kënaqësi të gjithë pasurinë e tij. He probably would gladly give up all of his medals and all of his possessions. Ndoshta ai do t'jepte me kënaqësi gjithë medaljet dhe të gjitha zotërimet e tij. Just for one day, free from pain and agony. Vetëm për një ditë pa dhimbje dhe agoni. Who was there to witness to the general? Kush ishte atje për t'i dëshmuar generalit? It was not the important men of his time. Nuk ishin njerëzit e rëndësishëm të asaj kohe, Nor were the other officers. as oficerët e tjerë. But it was a little Hebrew girl who was taken captive. Por ishte një vajzë e vogël hebreje e cila ishte zënë në robin. It was a little slave girl who witnessed to the general. Ishte një vajzë e vogël skllave që i dëshmoi generalit. In verse 3 of 2 Kings 5, Në vargun 3 tek e dyta e mbretërve kapitulli 5. listen to what the little girl said to Naaman's wife. Dëgjoni se çfarë i tha vajza e vogël gruas së Naamanit. If only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy. Po të mundte të shkonte Zoti im tek profeti që është në Samari,
Me siguri ky do të shëronte nga lebra. My listening friends, please listen carefully. Të nderuar miq, më dëgjoni me vëmendje. Don't be intimidated about your witnessing. Mos u friksoni për dëshmimin tuaj. Do not worry if the person is older or younger than you. Mos u shqetësoni nëse personi është më i vjetër apo më i ri se sa ju. Why? Përse? If you speak to them with respect, Nëse ti u flet atyre me respekt, they want to know how to be free from sin and guilt. ata duan të dinë se si të çlirohen nga mëkati dhe nga faji. They want to be free from spiritual leprosy. Ata duan të çlirohen nga lebra e tyre shpirtërore. Don't be intimidated by them or by their high position. Mos u friksoni prej tyre ose nga pozita më e lartë. They are crying on the inside. Ata janë duke qarë për brenda. They are hiding behind philosophical masks. Ata fshihen pas maskave filozofike. And yet they are desperately lost and long to know the way. Dhe megjithatë, ata janë dëshpërimisht të humbur dhe duan që të njohin rrugën. They are desperately sick and long to find a cure. Ata janë dëshpërimisht të sëmurë dhe duan që të gjejnë një kurë. This little girl had confidence, Vajza e vogël kishte besim, not in Elisha, but in the God of Elisha. jo tek Eliseu, por tek Perëndia i Eliseut. This little girl had assurance in the Yahweh Rapha, Kjo vajzë e vogël kishte siguri tek Yahweh Rafa, the God that heals. Perëndia që shëron, And she had to testify to her God. dhe ajo duhet të dëshmonte për Perëndinë e saj. The general may have been intimidating in his uniform, Gjenerali mund të ketë qenë i turpëruar në uniformën e tij, but she probably watched the agony on his face. por me sa duket ajo pa agoninë në fytyrën e tij. The general may have looked impressive with all the guards around him, Gjenerali mund të jetë dukur i rëndësishëm me gjithë rojet përreth tij, but she knew that when he was alone, he could not lie down because the physical pain was too great. por ajo e dinte se kur ai ishte vetëm, nuk mund të shtrihej për shkak se dhimbja fizike ishte shumë e madhe. So she witnessed to him. Prandaj ajo i dëshmoi atij. She could have said, "Why should I bother? Ajo mund të kishte thënë, pse duhet bezdisem? I should take care of myself." Unë duhet kujdesem për veten time. She could have said, "I have problems of my own. Ajo mund të kishte thënë, kam hallet e mia. I am captive in a foreign land. Jam robin në një tokë të huaj. I have been snatched from my family." Më kanë rrëmbyer nga familja ime. She could have said, Ajo mund të kishte thënë, "Why should I help him? pse duhet ta ndihmoj atë? After all, it was his army that pulled me away from my parents and sold me into slavery. Mbi të gjitha ushtria e tij më largoi nga prindrit dhe më shiti në skllavëri. He deserves every bit of agony that he has got." Ai meriton çdo grim agonie që ka marrë. Oh, but she didn't do that. Oh, jo, por ajo nuk e bëri këtë. Her thoughts were not focused on herself. Mendimet e saj nuk fokusoheshin tek vetja. Her life was not focused upon her circumstances. Jeta e saj nuk ishte fokusuar në rrethanat e saj. My friends, believe me, Miqtë e mi, më besoni. the moment you begin to focus on yourself, Çastin që ju filloni të fokusoheni tek vetja, you will be the most miserable person alive. ju do të jeni personi më i mjerueshëm i gjallë. So the young girl witnessed to her God in the midst of her slavery. Prandaj vajza e re dëshmoi për Perëndinë e saj në mes të skllavërisë së saj. She witnessed in the midst of her own pain. Ajo dëshmoi në mes të dhimbjes së saj. And finally, Naaman goes to Samaria with the appropriate letters and recommendations from the king. Dhe më në fund, Naamani shkon në Samari me letrat e dukura dhe rekomandimet nga mbreti. But he also brings something else with him. Por ai gjithashtu merr dhe diçka tjetër me vete. He comes loaded with silver and gold and expensive gifts of all kinds. Ai vjen i ngarkuar me argjend dhe ar dhe dhurata të shtrenjta të gjitha llojeve. He thought he could buy his healing. Ai mendoi se mund ta blinte shërimin e tij. But instead of going to the man of God, Por në vend që të shkonte tek njeriu i Perëndis, he ended up at the door of the king of Israel. ai përfundoi tek dera e mbretit e Izraelit. The king of Israel rips his clothes off and he thinks that this is a trick designed by the Syrian king to pick a fight with him. Mbreti i Izraelit shqeu rrobat e tij dhe mendoi se ishte një reng i mbretit sirian për të kërkuar luftë me të.
In verse 8 of 2 Kings 5, Në vargun 8 tek e dyta e mbretërve kapitulli 5, Elisha hears of what has happened and he sends a word to the king of Israel saying, Eliseu dëgjon se çfarë ishte duke ndodhur dhe I dërgon fjalë mbretit e Izraelit duke treguar how they went to the wrong address. se si ata shkuan në vendin e gabuar. Had they known what a thorough secular humanist king you are of this religious nation, Po ta dinin ata se çfarë mbreti humanist dhe sekular jeni ju në këtë komb besimtar, they would never have gone to you. ata kurrë nuk do të kishin ardhur tek ju. Send them to me. Dërgoji ata tek unë. I will show you and them that there is a prophet in Israel. Unë do t'ju tregoj juve dhe atyre se ka një profet në Izrael. So in verse 9, Prandaj në vargun 9, the entire impressive procession of generals and chariots and servants land on the doorstep of Elisha's house. gjithë vargani i gjeneralëve, karrocave dhe shërbëtorëve u ndal tek porta e shtëpisë së Eliseut. You would think that Elisha would have been at the door welcoming them. Ju mendoni se Eliseu do të kishte qenë tek dera për t'ju uruar mirëseardhjen? You would think that he would have invited the most important members of the group into his house. Ju do të mendoni se ai do të kishte ftuar anëtarët më të rëndësishëm të grupit në shtëpinë e tij. You would think that he would have brought together all the local ministers and all dressed up in their best to meet this great hero. Ju do të mendoni se ai do të kishte mbledhur gjithë shërbyesit lokal të veshur me rrobat më të mira për të takuar këtë hero të madh. But he did not. Por ai nuk e bëri këtë. God's man is not impressed with what impresses the world. Njeriu I Perëndis nuk habitet me gjërat që habisin botën. Naaman, on the other hand, expected at least a warm welcome. Nga ana tjetër Naamani priste të paktën një pritje të ngrohtë. However, Naaman's expectations get shattered. Sidoqoftë, pritjet e Naamanit u shkatërruan. Elisha sends a message to the great general. Eliseu I dërgon një mesazh generalit të madh. Go wash yourself 7 times in the Jordan, and your flesh will be restored, and you will be cleansed. Shko të lahesh 7 herë në Jordan dhe mishi yt do të kthehet si më parë dhe do të jesh I pastër. Please try to imagine Naaman's reaction. Ju lutem përpiquni të imagjinoni reagimin e Naamanit. Go to the river Jordan? Shko në lumin Jordan. What kind of a fool does he think I am? Çfarë budallaj kujton ky se jam unë? Who does he think he is? Kush mendon ai se është? Does he know who I am? A e di ai se kush jam unë? In verses 11 and 12, you actually can feel the fire coming out of Naaman's nostrils. Në vargun 11 dhe 12, ju mund të ndjeni furinë që dilte nga flegrat e hundës së Naamanit. He was sizzling and was hopping mad. Ai po cicerinte dhe u tërbua. Why? Pse? His expectations were not met. Sepse pritjet e tij nuk u plotësuan. His expectations were not fulfilled. Pritjet e tij nuk u përmbushën. Listen to what he said. Dëgjoni se çfarë tha. I thought he would come out and lay hands on the spots and call upon the name of his God and I would be healed. Ja, unë mendoja, ai ka për të dalë me siguri përballë meje, do të ndalet dhe do të përmendë emrin e Zotit Perëndisë së tij. Do të lëviz dorën mbi pjesët e sëmura dhe do të mëshirojë nga lebra. Furthermore, we have 2 of the best rivers in the world flowing through Damascus. Përveç kësaj ne kemi 2 lumenjtë më të mirë në botë që rrjedhin nga Damasku. They are clean rivers, they are flowing rivers. Ata janë lumenjë të pastër, janë lumenjë të rrjedhshëm. Why does Elisha send me to that dirty, filthy Jordan River? Pse më dërgon Eliseu në lumin e pistë të Jordanit? In a fit of rage, he commands his procession to head back to Syria. Në një moment zemërimi, ai urdhëron varganin e tij të kthehet në Siri. Some people treat God like a bellhop. Disa njerëz e trajtojnë Perëndin si hov zileje. They think that God is there to do whatever they ask him to do. Ata mendojnë se Perëndia është aty për të bërë gjithçka që I kërkojnë. They get shattered and devastated and angry with God. Ata shkatërrohen, shkretohen dhe inatosen me Perëndin. Why? Përse? Because they don't get what they want, when they want it, and how they want it. Sepse ata nuk marrin atë që duan kur e duan dhe ashtu siç e duan. You and I know angry and bitter people all around us.
Ne njohim persona të inatosur dhe të hidhuruar rreth nesh. They are angry because they expected God to do something for them and God did not do it the way they asked for it. Ata janë të inatosur sepse prisnin që Perëndia të bënte diçka për ta, dhe ai nuk veproi ashtu siç i kërkuan. Most likely it was because God knew that what they were asking for was not for their ultimate best. Me shumë mundësi ndodhi kështu sepse Perëndia e dinte se ajo që po kërkonin nuk ishte për të mirën e tyre. God can see around the corner, but we can't. Perëndia mund të shohë përreth qoshes, por ne jo. In verse 13, Në vargun 13, Naaman's servants intervened and asked him to give it a try. shërbëtorët e Naamanit ndërhynë dhe i kërkuan atij ta provonte. They used logic and said to the general, Ata vunë në punë logjikën dhe i thanë generalit: if he asked you to do some great things, would you have not done it? Nëse do të kishte kërkuar ndonjë gjë të madhe, a do ta kishe bërë? When he acceded and he dipped into the Jordan River 7 times, he was healed. Kur ai e miratoi dhe u zhyt në lumin Jordan 7 herë, ai u shërua. My listening friends, pay close attention to this point. Dëgjues të dashur, kushtojini vëmendje kësaj pike. Naaman's healing was not in the water of Jordan. Shërimi i Naamanit nuk ishte në ujërat e Jordanit. Naaman's healing was not even in the words of Elisha. Shërimi i Naamanit nuk ishte as në fjalët e Eliseut. Naaman's healing was in the trip to the Jordan River. Shërimi i Naamanit ishte në udhëtimin e tij për në lumin Jordan. There is a blessing in surrender. Ka bekim në dorëzim. There is a miracle in obedience. Ka mrekulli në bindje. There is provision in submission. Ka sigurim në nënshtrim. There is healing in yielding. Ka shërim në nënshtrim. You know, I can imagine old Naaman angrily pounding the ground. Unë mund ta imagjinoj plakun Naaman duke goditur me inat tokën. Then when he got to the river, he probably did not want to take his clothes off in front of his subordinates. Pastaj kur ai shkoi tek lumi, me sa duket nuk donte t'i hiqte rrobat e tij në sy të vartësve të tij. He was embarrassed about his grotesque skin. Ai ishte në siklet për lëkurën e tij të çuditshme. I can also imagine when he finally dipped into the river the first time and then the second time. Gjithashtu mund të imagjinoj momentin kur më në fund u zhyt në lum herën e parë dhe pastaj herën e dytë. And there was no noticeable improvement in his condition. Dhe nuk ishte asnjë përmirësim të dukshëm në gjendjen e tij. He probably was tempted to give up. Me sa duket u tundua që të dorëzohej. He probably was thinking, this is all just a bit too crazy for me. Me sa duket ishte duke menduar, e gjitha kjo për mua është një çmenduri. So he dipped a third, fourth, fifth, and sixth time, and still no change. Prandaj ai u zhyt herën e tretë, të katërt, të pestë dhe të gjashtë dhe s'kishte asnjë ndryshim. He probably thought to himself, Me sa duket mendoi me vete. this is a hoax. Kjo është një çaka. I do not know what I'm doing here. Nuk e di çfarë po bëj këtu. I must get out. Duhet të dal që këtej. You know, most people would have abandoned this foolish venture probably right after the sixth time. A e dini se shumica e njerëzve do ta kishin braktisur këtë sipërmarrje qesharake pas herës së gjashtë? But Naaman knows that the prophet of God said 7 times. Por Naamani e dinte që profeti i Perëndis tha 7 herë. So when he dipped in the 7th time, his skin became as clean and as smooth as a baby's skin. Prandaj kur u zhyt herën e 7, lëkura e tij u bë aq e lëmuar dhe e pastër sa lëkura e një bebeje. Wow, can you imagine the excitement? A mund ta imagjinoni gëzimin e tij? The God of Israel is for real. Perëndia e Izraelit është i vërtet. The God of Israel is the God of power. Perëndia e Izraelit është Perëndia i pushtetit. The God of Israel is the God of majesty. Perëndia e Izraelit është Perëndia i madhështisë. The God of Israel is the God of miracles. Perëndia e Izraelit është Perëndia i mrekullive. The God of Israel is a great God and a mighty God. Perëndia e Izraelit është një Zot i madh dhe i fuqishëm. My friend, let me ask you this. Miki dashur, më lejo të të pyes. Do you know what is stopping the miracle in your life? A i di se çfarë po ndalon mrekullinë në jetën tënde? It is whatever it is that God's finger is pointing out to you and saying, this one, give it to me.
Çfarëdo lloj gjëje ku Perëndia apo drejton gishtin duke thënë, këtë këtu ma jep mua. God is saying to you, surrender it to me, repent of it. Perëndia po ju thot, ma dorëzo, pendohu për të. Will you surrender it to God today A do t'ja dorëzoni Perëndisë sot and begin to experience the miracle of God? dhe të filloni të përjetoni mrekullinë e Perëndisë? It is my prayer that you would say yes. Unë lutem që ju të thoni po. Until next time, I wish you God's richest blessing. Deri herën e ardhshme, Zoti ju bekoft. Të dashur miq, kemi ardhur në fund të programit tonë edhe për ditën e sotme. Doktor Yusef na tregoi sot se shërimi i Namanit nuk ishte në ujërat e Jordanit e as në fjalët e Eliseut. Shërimi i Namanit ishte në udhëtimin e tij për në lumin Jordan. Të dashur miq, ka bekim kur ne I dorëzohemi Perëndisë. Ka mrekulli në bindje, ka sigurinë në nështrimin ton sepse Perëndia e Izraelit është I vërtet, I pushtetshëm dhe I madhërisëm. Miku im, a e di se çfarë po e pengon mrekullinë jetën tënde? Perëndia po ju thot sot: dorëzohu, pendohu. A je ti gati të dorëzohesh Perëndisë dhe të fillosh të përjetosh mrekullinë e Tij? Në programin ton të erës së ardhshme do të shohim ndryshimin mes aktiviteteve dhe arritjeve. Doktor Yusef do të ndalet në shembullin e dikujt që humbi efikasitetin e tij, aftësinë e tij për arritje. Në këtë histori, Eliseu dhe dishepujt e tij që ishin shtuar në numër, po zgjeronin ndërtesat e tyre. Ndërsa njëri prej tyre priste një pemë, hekuri së patës ra në ujë. Dhe këtu kem një pamje të hirit të Perëndisë. Një pamje të Perëndisë që është I gatshëm të restaurojë humbjen e efikasitetit tonë dhe dobis në mbretërinë e Perëndisë. Për më tepër, unë ju ftoj të na ndiqni në emisionin tonë të erës së ardhshme. E si gjithmonë në fund të kujtoj se ne mirpresim letra dhe email-et tuaja në adresë të programit tonë: Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën info@radiovis7.net. Po kështu mund të kërkoni dhe një kopje të librave të Doktor Yusef, Gjetja e gëzimit që ka dashur gjithnjë dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do të dërgonim një kopje. Deri herën e ardhshme bashkë, miru dëgjofshim.